Në një takim rreth 60 minuta të zhvilluar me gazetarët në ambasadën amerikane, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer deklaroi se qeveria është legjitime dhe se ai nuk është në Tiranë për të negociuar për një platformë me palët. Ai theksoi se të gjitha partitë politike duhet të marrin pjesë në zgjedhjet e qershorit dhe duhet të punojnë fort për to dhe procesin politik. I'm not here to negotiate. Nuk jam këtu për të negociuar një platformë me palët. Të gjitha partitë politike duhet të marrin pjesë në zgjedhje dhe duhet të punojnë fort për to dhe procesin politik. Shqipëria ka një qeveri legjitime me të cilën ne bashkëpunojmë. Shqipëria është vend aleat dhe do të ketë suportin ton. Jam konfident se kjo qeveri do të çojë vendin përpara dhe do të vazhdojë me zbatimin e reformave, si ajo në drejtësi. Është përgjegjësia e opozitës për të marrë pjesë në zgjedhjet e qershorit. Ajo duhet të ndajë vizionin e saj me mbështetësit dhe të punojë fort. Vetëm në këtë mënyrë mundet të fitojë në arenën politike. Por Palmer thotë se opozita duhet të gjejë një mënyrë për të marrë pjesë në zgjedhje. Opozita duhet të gjejë një mënyrë për të marrë pjesë në zgjedhje. Inkurajoj të gjitha partitë të marrin pjesë në zgjedhjet e qershorit. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Palmer u pyet nga gazetari Report Televizion Antonio Çakshiri në lidhje me lobimin e fundit të Partisë Demokratike në SBA kundër nominimit të Kathleen Cavalez si ambasadore amerikane në Tiranë. Palmer tha se lobimi është legjitim kur është brenda rregullave dhe transparent. Ai tha se një hetim është duke u zhvilluar dhe se nuk mund të jepte të dhëna specifike. In terms of the role of lobbyists, this is a normal part of. Për sa i përket rolit të lobistëve, është pjesë normale e procesit demokratik dhe politik. Lobistët bëjnë shumë gjëra në sistemin në Washington gjithkohës dhe përgjithsisht japin kontribut pozitiv në procesin politik dhe në debat. Ndërsa sa i përket specifikave të asaj që thoni, për akuzat specifike, ka hetime në vazhdim dhe do të ishte e pavend për mua të komentoja për gjëra specifike. Por fakti është që lobimi në vetvete nuk është i dyshimt, dashakeq apo negativ, sepse lobime kryen gjithkohën mbi një gamë të gjerë çështjesh. Ndërsa i pyetur nëse do të kemi së shpejti një emër të ri për ambasador të SBA në Shqipëri, ai shtoi: "Shpresoj se shumë shpejt Tirana do të ketë emrin e kryediplomatit të ri amerikan." Një tjetër çështje e prekur nga gazetarët gjatë pyetjeve ishte edhe ajo për Kosovën dhe Serbinë. Palmer deklaroi se SBA mbështet një marrëveshje mes dy vendeve, përsa ko ato bien dakord për një pakt ku tregohen interesat e dy vendeve. Zyrtari i lartë amerikan është takuar gjatë ditës së sotme me liderët e opozitës Lulzim Basha, me kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi, si dhe me presidentin Ilir Meta. Ndërkaq në ditën e parë të vizitës, ai u takua edhe me kryeministrin Edi Rama.